I ke shkruar Frashërit. Faleminderit shumë. I dashur Frashër, po ta shkruaj këtë letër në një moment kur po e rikujtoja dhe shikoja të kaluarën tënde me dioptrin time. Mbaj mend kur ishe djali vogël në radacin e bukur që mban mbi supë shumë vite e ngjarje që ka përcejnë shekuj duke lënë gjurmë nëpër histori. Në vendin e lotit dhe buzëqeshjes, të qeshures e të qarës, mes cicerimave të zogjve, aromës së luleve dhe solokëndimit të ujvarës së drinit të bardhë. Aty ku dëgjoje heshtjen e brezave pas rrethimeve për përjetimet e tyre që nuk i zë të tëra, as vargu i poetit e as penda e studiuesit që vrapon gjithjetën duke kërkuar të vërtetën. I mban mend apo i ke harruar përsjatjet dhe sakrificat e mëshatarëve tuaj gjimnazist në pejen e përjetimeve që vijnë vetëm një herë për të na treguar se sa e çmuar është jeta në qytetin që mban mbi supe edhe plagët e historisë. Ti pa të vendosur të bëheshe zëri atyre që deshën të thonë, por nuk e patën mundësinë të flasin. Prandaj dua të të pyes. A ja dole, sepse ti me gjithë lodhjen, me gjithë pengjet, me gjithë sakrificat, ti nuk pushove asnjëherë se qenduri misionar. Ja kushtove jetën të vërtetës edhe kur ajo nuk ka qenë shumë popullore. A je lodhur ndonjëherë se luftuari për kujtesën kolektive? Po, je lodhur, por kur nuk je dorëzuar. Dhe kjo të bën jo vetëm profesor e historian, por humanist, fisnik, të ndershëm dhe me vlera qytetare. Ke bërë shumë net pa gjumë, jo vetëm për të përfunduar ndonjë studim, por për të mbrojtur një të vërtet që të dukej sikur po fshihej. A ja ke thënë ndonjëherë vetës më fal që të harrova pak rrugës? Duhet ta pranosh. Ndonjëherë ke vënë gjithçka tjetër para vetes, para shëndetit, para kohës me familjen, para gjërave të vogla që ndoshta sot të mungojnë. Por këtë nuk e ke bërë për ego, por nga ndjenja e përgjegjësisë. E prap se prap, ndoshta sot është koha t'i thuash vetes më fal. A ke ndjerë ndonjëherë mungesën e fëmirisë së gjatë që se pate kurrë? E dim të dy, ti u rritë shpejt. Ndoshta brenda teje ende jeton ai djali që donte të kishte më shumë kohë me nënën, me babain, me motrat dhe vëllezërit, dhe burri që donte më shumë me Dianën dhe Drinin. Dhe tani, Frashër Demaj, më thuaj, a je krenar për rrugën tënde? Jo për titujt, jo për profesorin e akademikun, jo për librat, jo për auditoret e mbushur me student, por për mënyrën si ke mbetur me këmbë në tokë, modest, i bindur, i dashur, me dashni për familjen, miqt, kolegët, për vendin tënd, pa pasur nevojë për elozhe dhe fjalë të mëdha. Frashër, të gjithë ne e dim që shkenca dhe studimet janë angazhim dhe sakrificë, por unë dua që ti të mos harrosh as veten tënde. Mëso të pushosh, mëso të heshtësh, mëso të thuash jo pa ndjer faj, mëso të jetosh dhe të përmbushësh ëndrat tua. Mëso. Me dashuri, Frashëri yt që ende beson se misionet nuk janë të pamundura. Faleminderit shumë, zonja, faleminderit Frashër, për këtë reflektim, këtë letër që na e solle, besoj do t'jetë pjesë e historisë. Si historian, sigurisht jo do t'jetë pjesë e historisë. Dhe kam përshtypjen diku në ndonjë monografi ose ndonjë punim do t'jetë e botuar. Tani, derisa po e shkruaja kam bërë dhe shumë reflektim.